Paketa e rezistencës sociale konsiderohet si e pamjaftueshme nga shoqata e biznesit të vogël e të mesëm të Shqipërisë. Kryetari i kësaj shoqate, Albert Nasto, shprehet se financimi i mburojës së çmimit të energjisë elektrike nuk ndihmon bizneset, pasi pjesa më e madhe e tyre harxhon më shumë se 300 kWh në muaj. Sipas tij, kjo masë e paketës ndikon vetëm tek 6-7% e bizneseve të vogla në të gjithë vendin. Këto masa nuk janë të mjaftueshme. Janë masa fillestare, që do tot janë masa emergjence dhe nuk zgjidhin asnjë të pestën e problemit që kemi ne. Çështjen që na prek ne si biznesi vogël dhe i mesëm i Shqipërisë, i cili është gati 93% e gjithë biznesit në Shqipëri, që ka rreth 320.000 a 400.000 të punësuar, apo të vetë punësuar, çështja e energjisë elektrike nuk ndihmohet biznesi, vetëm ndihmohet rreth 6-7% i gjithë biznesi shqiptar, dhe të tjerët argjojnë shumë energji që do të thotë mbi 300 kW. Pra, rreth 93% apo 94% e biznesit në Shqipëri nuk preket dhe nuk ndihmohet nga kjo paketë ndihme, sepse biznesi, restorante, fast food, kafene, që janë shumë të rreth 20% janë kafene, nuk preken. Sipas Nastos, kjo masë ndërmarrë nga qeveria përmes paketës së rezistencës sociale, ju vjen në ndihmë vetëm konsumatorëve familjar. Sipas tij, biznesi i vogël do të paguajë energjinë elektrike njësoj si biznesi i madh. Kjo është një ndihmë shumë e mirë për familjet në nevojë. Ndihmon shumë shtresat në nevojë, por jo për biznesin, duhet thënë sepse po përsëritet dhe po thuhet që është ndihmë për biznesin, po e themi, biznesi i vogël do paguajë si biznesi i madh. Do paguaj me çmim gati 60% të rritur, mos harojmë, mund ta zëm me shembuj, në qoftë se unë në si biznesi e ka pasur rreth me gjithë të vëshë 182 lek, me gjithë të vëshë brenda, me gjitha taksat për kilovat, sot ai do paguaj me çmimet të rritura, do paguaj rreth 60% më shumë, që do të do vend rreth 260 lek të vjetra për kilovat. Nasto parashikon se kjo situatë do sjell rritje të çmimeve ose mbylljen e bizneseve. Energjia dhe karburanti janë dy shtyllat kryesore të ekonomisë. Gjithçka ekonomia varet dhe prodhimi varet nga këto dy shtylla. Ne kemi parashikuar që shumë biznese nuk do t'i përballojnë dot, shumë biznese do rritin çmimet, si kafenet, fast food dhe po shohin si po rriten, dhe shumë biznese do mbyllen dhe do t'i përshtaten kësaj, por fuqia blese, thash, do bjerë, sepse sa më shumë të rriten çmimet, bje fuqia blese, dhe këtu do jetë një vështirësi totale, dhe asken nuk do ndihmoj kjo situatë e tillë. Për të lehtësuar konsumatorët familjar dhe biznesin e vogël, nga rritja e çmimit e energjisë në kushtet e krizës globale energjetike, qeveria ka shtuar me $200 milion financimin e mburojës së çmimit të energjisë.